Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Po vazhdojmë më tutje me emrin e Allahut Xhelle ue Ala Tawwab, edhe pse, domethënë, fakti që Allahu e ka emrin Tawwab edhe fal, thash kjo nuk duhet që të ndikon tek ne negativisht, por duhet të jemi rob të Allahut të përgjegjshëm që ky emër e përmirëson gjendjen tonë, ky emër e përmirëson ecjen tonë drejt Allahut Azza wa Jall, ky emër na nxit që edhe më tepër të jemi më afër Allahut tebareke ve teala e jo të jetë në të kundërtën. Prandaj për të qenë kështu, thash duhet këtë emër ta njohim mirë dhe për të qenë kështu duhet që me të vërtetë detalet e sqaruara rreth këtij emri t'i kemi parasysh vazhdimisht. Dhe ajo që dua të them për fillim para se të vazhdoj edhe më tutje me dobitë e radhës është se disa prej ligjëratave njeri i ndëgjon një herë apo dy herë, një libër ka mundësi njeri e lexon një herë, eventualisht dy herë në jetën e tij për të rifreskuar informatat. Por ka disa informata, ka disa libra, ligjërata, mësime, të cilat njeriu duhet gjithmonë të jetë në dëgjim të tyre. Për shkak se ka të bëjë me jetën e tij. Prandaj një rast të historisë, njeri e ndëgjon një herë për di çfarë ka ndodhur, edhe pse i harron detalet e asaj ngjarje dhe atij zhvillimi. Por e din se ka ndodhur, qështu ka shkuar hesapi, qështu ka ndodhur e kështu me radhë. Ndërsa ajo që ne po e marrim nuk bën pjesë në këtë dytën, se mjafton një herë edhe dy herë. Por kjo bën pjesë në atë që është e para e që nënkupton do të thotë shoqërimin e vazhdueshëm të njeriut me këto informata. Shoqërimin e pandërprerë të njeriut me këtë dije. Ngase nefsi i njeriut është i tillë, gjithashtu armiku i njeriut është i tillë, i jashtmi dhe i brendshmi që nuk ndalen së godituri. Për shembull, me qenë njeriu që shejtani i ka bo njëherë vesvese veç. Edhe ajo vesvese është tu i pengu dhe tash e godit me një informat dhe e rrënon atë vesvese dhe vazhdon lirshëm, po do të ishim mjaftu me një herë me lexu Kur'an, një herë me ndëgju për Allahun xhelle ue ala, ngase është e mjaftueshme një herë me një herë. Por në qoftë se vesvesa e shejtanit është e vazhdueshme dhe ai kurrë nuk pushon së godituri, Dhe në qoftë se nefsi vazhdimisht provokon dhe kurrë nuk ndalet së godituri, atëherë përballë gjitha këtyre goditjeve të vazhdueshme nga këta armiq që na rrethojnë, nga brenda dhe jashtë, ti të godasësh me atë më të fuqishme që e ki, veç një herë, mendoj se nuk është e mjaftueshme me e rrënu tërë atë që ne kemi problem me të. Ajo si informat është e mjaftueshme, Po, se nuk mund të qëndron asgjë përballë dijes së sheriatit. Mirëpo, në raport me neve nuk është e mjaftueshme. Ne kemi nevojë për goditje të vazhdueshme gjithmonë që t'ia kujtojmë vetes tonë gjithmonë të jemi pajisur me këtë armatim që na ruan dhe na mbron me lejen e Allahut xhelle ue ala nga këto vesvese dhe intriga të shejtanit dhe nefsit dhe dunjas që tentojnë vazhdimisht çdo kush të merr hisën e vet prej qenies tonë. Andaj shejtani e kërkon një hise tek ne, nefsi e kërkon një hise, dunjaja e kërkon një hise dhe kështu njeriu shpërndahet dhe shpartallohet. Ndërsa Allahu xhelle ue ala e kërkon tërë hisen. Ngase e tëra është e tij. E për ta ruajtur tërë hisen për Allahun xhelle ue ala dhe për mos lejuar që askush në këtë pronë të Zotit të ketë hise, padyshim se garanca e kësaj është dija. Njeri me ditë, me informu veten e tij dhe me qenë në kontakt të vazhdueshëm me këtë dije. Për aq sa atij i duhet në këtë proces, s'po them dije të nivelit të dijetarëve, sikurse e kam përsërit vazhdimisht, por dije që atij i duhet për të luftu me këta armiq që, që thash e rrezikojnë nga jashtë. Andaj na kështu veprojmë edhe në jetën e përditshme. Një njeri për shembull, sikurse e kam përmend edhe në raste të tjera. Një njeri për me e pas një kerr në pronë të vet. A është kusht me ditë krejt kur të prishet qysh ndreqet? Jo, që janë mjeshtrit për këtë punë. E po është kusht me pas një nivel të caktuar dijes, apo që përballë këtij niveli të caktuar dijes i japim patent shoferin edhe ka leje me dal rruga për. Andaj unë po kërkoj nga kjo dije të kemi patent shoferi apo për të lëviz në dunja që shkojmë sigurt në ahiret. S'po kërkoj me kon mjeshtër të makinës, as me kon të limarisë, ngase për këtë ka mjeshtër, kur të prishet diçka seriozisht, ki ku me çu. Mirëpo kjo nuk nënkupton me kon tërësisht xhahil, apo njeri në drejtim me. Atë që don me e përdor apo. Gjithashtu çdo lloj mjeti që e përdor telefonin, televizionin, gjithçka që e përdor, kërkohet një sasi e caktuar informatash për të ditë me përdor. Përndryshe jet e shikon edhe s'përfiton prej tij fare apo. Andaj kjo është ajo çfarë na po e japim. Kjo dije që po e marrim është vetë sa me marrë një patent shoferi. Kjo s'është krejt çka ka thënë ulemat për këtë çështje. Kjo s'është krejt çka mund të thotë për një emër, por është thjesht ajo që të lejon ta kesh një patent shoferi për të lëviz lirshëm, mos m'u godit me shtyllat e dunjas, me ditë me shku lirshëm, kur duhet me kthy, e din me kthy, apo kur duhet me ndru shpejtësinë, e din me ndru shpejtësinë, që ka që kjo dije të ndihmon ty me lejen e Allahut xhelle ue ala. Mungesa e kësaj dije të përplas për shkëmbejt e kësaj dunjaje dhe kjo përplasje sjell edhe plaga, por shpesh mund të jetë edhe fatale për njeriun. Andaj për këtë arsye na duhet kjo dije që gjithmonë të jemi në do të thotë në kontakt me burimin e dijes. Edhe teorikisht njeriu një herë merr patent shoferin si për dije apo mirëpo ditë për ditë e ripërtrin diturinë që ka marrë atje. Dhe çdo ditë ai me praktikën e tij e forcon edhe më tepër dijen që e ka dëshmuar për ta marrë atë patent shoferi. Pra na një herë jemi atë jemi tu mësu, por praktika e vazhdueshme pastaj që ne e bëjmë me këto informata në jetën e përditshme, na bën gjithmonë të jemi më eksperta dhe më eksperta. Të jemi edhe gjithmonë më më të shkathët në udhëtimin tonë drejt Allahut xhelle xhelaluhu. Pra kështu duhet ta kuptojmë këtë. Përndryshe nëse ne mjaftojmë vetëm me një herë në dëgjim teorik, dhe pastaj as teorikisht, por edhe praktikisht edhe më pak fërkohemi me këto informata, atëherë pa dyshim se pa dyshim se thash përplasja do të jetë e pashmangshme. E njeri me u përplas me nefsin e tij, me dobësinë që e ka, nuk është shumë e lavdishme për të. Apo nuk nuk jena në pozicion tash me e sfidu nefsin tonë. Se hala s'e ke pru në gjendje, nuk je ti në gjendje ende apo me kon i sigurt se në qoftë se përplasesh me shejtanin, ti e rrënon dhe e dërmon atë dhe del i sigurt. S'je bash i sigurt qështu apo? Ngase një vesvese e vogël të shqetëson me javë. Ti ende vren që je labil, ende vren që s'je shumë i sigurt. Ose mos flasim për përplasjen tonë me dunjan e kështu me radhë. Andaj gjitha këto pasiguri që ne i ndijmë na bëjnë që të kthehemi te burimi i sigurisë, të kthehemi te burimi i stabilitetit tonë. Përndryshe jemi të pasigurt në udhëtimin tonë ka Allahu xhelle xhelaluhu. Jemi duke folur për emrin e Allahut At-Tawwab, dhe morëm disa nga përfitimet prej këtij emri dhe morëm disa prej kuptimeve që i ka ky emër. Kur jemi tek teubeja, Thash se teubeja është një lloj keqardhje dhe kërkim falje. Njeri kur të kërkon falje, kjo kërkim falje i ka disa kuptime. E para është kërkon falje për diçka dhe arsyetohet për diçka që nuk e ka bo. Më fal për këtë që ka ndodhur, po unë s'e kam bo. Edhe kjo është një farë lloj keqardhje, apo më vjen keq që ka ndodhur kjo ngjarje, më vjen keq që të ka ndodhur ty qështu, më vjen keq që u ndëgju kjo, por unë s'e kam bo. Unë s'jam pjesë e kësaj. Edhe kjo është një lloj keqardhje, mirëpo nuk është pranim i fajit. E dyta është keqardhje me pranim të gabimit që e ka bërë, por duke e arsyetuar me nijet të mirë. Unë e dashta me bo kështu, subhan, me pa dit që bëhet kështu s'e kisha bo kurrë, apo? Edhe kjo është, ndodh njeri m'u ndi keq për një veprim të caktum, por gjithmonë duke e arsyetu se ka dashtë me bo mirë, apo. Dhe e treta është keqardhje me pranim të fajit dhe me pranim se e qëllimtë ka qenë, po unë keq kum, e kum bo dhe keq kum dashtë me bo, e tash po më vjen keq du m'u pendu apo. Teubeja në cilën kategori bën pjesë? Teubeja unë me Allahun xhelle ue ala apo. Apo sa më e nalt kategoria, më e fuqishme teubeja. Do njerëz kanë pendohen tek Allahu xhelle ue ala, po në atë kuptim s'e nin veten fajtor, unë normal që s'm ka eduku baba, apo s'm ka mësu shkolla. Gjithmonë faji është dikun tjetër, apo ai nin keqardhje, ai pendohet, përmirësohet, mirë, po nuk e ndin ndjen që ai ka faj pse ka bërë këtë punë. Kjo e bën teuben dobt. Kjo e bën teuben e dobt. Dikush ka herë për shembull, e pranon fajin, po unë e kam bë, s'm ka faj kërkush. Po unë tu menu që jo mirë kjo. Tu menu, apo sa edhe kjo është një farë lloj, mirë po s'është kualitative. Teube kualitative është kur ti para Allahut xhelle dorëzohesh, apo dhe i thush, po unë e kam bë, po keq kam bë, kurkush s'm ka faj për këtë punë, po me qëllim e kam bë. Gjynahin, po me qëllim e kam bë. Se s'ka pas as dhunë, as s'më ka mashtru kurkush, a kupton, po ja Rab, krejt qëto të këqija unë i kom bo, a kupton. Dhe pas krejt kësaj, unë du me ardhë ti me më falë, a kupton. Kjo është shumë e pastër, shumë e sinqertë tek Allahu xhelle ue ala, dhe kjo është përfitimi maksimal nga emri i Allahut Tewwab. Kur njeri nuk arsyetohet, keni pa për shembull, çdokush, njeri e din që ka bo krimin, e din që ka bo keq, qoftë, kudo koftë, mundohet duke u arsyetu me e zbut pak, atë art, i vjen rëndë me dhe, e di e kum bo, po diqysh, s'kum dash bash qikaq me bo, te Allahu s'ka s'kum dash qikaq, s'kum dash, thuja po, qikaq e dash, qështu keq e kum bo, e di që boll, boll, punë të flliqt kum bo, e di, po, po që dihet një, një sen që ti je tewwab. Sa ma i sinqert komunikimi mes teje mes Allahu xhelle ue ala, ma, se Allahu e din, apo, te Allahu xhelle ue ala arsyetimi nuk është rrethanë lehtësuese. Rrethanë lehtësuese kur ti mundohesh me, me u arsyetu te dikush që nuk e din çka ke bo ti. A, po, ti, ti e paske bo, veç, të ti e paske pas këtë arsye. Mundesh me, me, me duke, duke fabriku, duke, duke, duke sjell thjesht iluzione ose imagjinata që të paqena, duke arsyetu, mundesh me nxit njerëz. Po tek Allahu xhelle nuk shkon kështu Allah. Andaj nuk duhet kërkim falja të jetë e njëjtë, sikur t'i kërkojmë falje dikujt që kena shkel komën, apo ose e kena shkel dorën, ose e kena marr diçka, njëjtë sikurse njerit që është edhe para Allahut xhelle ue ala. Ngase njerëzit nga komunikimi i shpeshtë mes vete që bojnë, apo shpesh herë të njëjtin mënyrë të komunikimit e bartin tek Allahu xhelle ue ala. E nuk e dinë se dallon hesapi apo shumë. Nuk mund me komuniku me ta që komunikon me dikën tjetër. Andaj duhet me dallu, duhet me pas një farë lloj ndarësi të komunikimit. Me njerëz komunikon qështu. Po, mush, është e kërkuar me mshef gjynahet, është e kërkuar kanjëherë me i livdu edhe pse ti s'menon qashtu, apo është e, normal, janë disa interesa të caktuar në komunikim me njerëz. Por e njëjti mentalitet me u bart në komunikim me Allahun xhelle ue ala është problem. Është problem se nuk i jep kualitet komunikimit edhe Allahu xhelle ue ala din kush je ti apo. Prandaj thash, nëse na e njohim emrin e Allahut et-Tawwab, atëherë edhe mënyra e kërkim faljes dhe shprehja e keqardhjes para Allahut xhelle ue ala duhet të jetë komplet ndryshe nga ajo që ne e bëjmë në jetën e përditshme nga ndokush tjetër. Dhe gjithashtu kjo kërkim falje që kërkohet për në raport me Allahun xhelle ue ala, duhet gjithashtu edhe në anën tjetër tash. Thash e para, nuk duhet të, të jetë e njëjtë si që, sikur i kërkojmë falje krijesës, t'i kërkojmë falje dhe krijuesit, me dallime që i përmenda në tri kategoritë. Por edhe në anën tjetër, nuk duhet dikush që ta ndin veten borxhli për të kërkuar falje veç para Allahut. Po është vërtet veç Allahu ta fal, por na duhet ta kemi edhe të kultivuar ndjenjën për të arsyetuar, për të kërkuar falje nga njerëzit, që ndoshta u kena bo padrejtësi, kena fol diçka keq për ta, nuk kena sjell mirë ndaj tyre, kena bërë gabim, më fal. Ngase thjesht është burrni kërkim falja. Është vlerë kërkim falja, nuk është nënçmim. Shumë njerëz e konsiderojnë mangësi kërkimin e faljes. Jo është burrni, nuk është nënçmim, nuk është përbuzje. Por është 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 një pranim i vetes tënde, pranim i realitetit që ti ballafaqohesh me të. Andaj kërkon falje. Ngase një njeri që ik nga vetja e tij, nuk ndin nevojë për me kërku falje. Apo ngase s'jam unë që unë qëtu jam. Ama ai kur del, pra ne kemi nevojë për ballafaqim serioz me veten tonë. Qëta jem. Ngase vetëm njohja e realitetit tonë na mundëson pastaj njohjen e nevojës për t'u përmirësu. Që na ikim gjithmonë nga vetja jonë, duke arsyetuar, po na jem po që po s'jem qështu, të s'jem, me gjithmonë ikim nga ballafaqimi me veten tonë, atëherë gjithmonë për aq sa ikim nga njohja e vetes tonë, për aq do të jemi larg nga mundësia e përmirësimit apo. Prandaj kërkim falja në raport me Allahun duhet të dallon nga kërkim falja prej njerëzve, por kjo nuk nënkupton se veç Allahut i kam borxh jo se ka herë mund të pas borxh edhe njerëzve, andaj duhet që ta kemi të kultivuar në shpirtin tonë, në zemrën tonë, fuqinë e dikujt, më fal. Dhe atë me kategorinë më të fundit, po, me qëllim kam gabu, më fal. Kjo është burrnia më e madhe e mundshme që njeri mund me e bo atë. S'po them, tash e ka bo pa qëllim, po, po ka mirë me thonë me rrejt me qëllim. Jo, jo. Po në qoftë se ka qenë me qëllim, e thu me qëllim. Se ka qenë me vetëdije, me vetëdije. A se po, njeriu ka mundësi me thonë, Allahumme ente abdi wa ene rabbuk. O Zot, ti je robi jem, unë jam Zoti yt. Mirëpo s'ka nevojë për këtë me bo teube, se është shumë e qartë rrethana të caktuara se gabim e ka thonë njeri, apo? Por, nëse njeri e thot këtë, në veten e tij dhe e di se ka me qëllim, ai e din a ka nevojë me bo teube për këtë punë, s'ka nevojë me bo teube për, për këtë punë. Prandaj Tawwabi njohja e emrit Allahut Tawwab thash, gjithashtu nga ndryshimi që duhet bën tek ne është të na mëson kulturën e kërkimfaljes. Ngase është fuqi. Themi ma bën halal. Edhe kjo ma bën halal, mos jetë fjalë devalume, por çdo ditë bëm halal, bëm halal se devalon. Apo por të jetë me të vërtetë një kërkesë e sinqertë përballë palës tjetër që i kemi shkaktuar çfarëdo lloj shqetësimi t'i themi ma bën halal. Më fal apo. Njerëzit nuk kanë fuqi as prindve tyne t'i thonë ma bën halal apo. Qysh me thonë? Po thuaj bëma halal. T'i thonë për shembull në familje bëma halal, burri gruas, grua burrit, shoku shokut, shoqja shoqes apo bëma halal, më fal. Unë e kam gabu. Gabimi është tek unë. Dhe kjo kjo fuqi vallahi na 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 fisnikron. Kjo fuqi, kjo ky guxim na bën që të jemi edhe më të lidhur mes vete. Por nëse na ikum prej një prej vetes tonë, ikum nga përgjegjësia, ikum nga faji, gjithmonë na kemi arsye për me bo, edhe pse kena bo keq, na kemi arsye. E dikush tjetër gabimin shumë më të që se bën, ai s'ka kurrë arsye, kjo kurrë s'na mundson mu bashku qysh duhet. Apo? Ngase njeri për shembull, kur të bën një gabim përballë dikujt, i gjen 100 arsye që thjesht ai gabim dal nga dal, me këto arsye shndërrohet në ibadet. Unë jo që kum gabu, po sevap me këtë punë kum bo, kadal kadal. Tu arsyetu vetën e tij apo. Ndërsa kur vjen dikush që ka bo gabim, gabimi i tij shumë i vogël apo, edhe me atë gabim që e ka bo këtë edhe këtë, kadal kadal që në xhehenem, fund xhehenemit si munafik me kon apo. Kadal. Andaj duhet me kon njeri i drejtë dhe i sinqert. Apo madje të jetë më tepër vetkritik se që ti kritikon të tjerët apo. Nëse dëshiron të jetë korrekt ndaj të tjerëve, më mirë është me i bo pak zullum vetes tënd. Ka mundësi kum gabu, ka mundësi kum shit, ka mundësi. Më mirë është me pranu sikurse edhe tek ne kjo është relative, nuk kjo gjithmonë qështu. Por situata të caktuara është si rregull i pranueshëm fetarisht që thonë disa një populli jo thotë nëse dy vet thonë se nuk je mirë, apo Atëherë kapu për një shtyllë, se një me nuk je mirë, apo. Këtë nuk do të thotë që të kush vjen me të bo shybe. Apo, po, kur dy njerëz, tre njerëz, sinqert që dojnë të në kadal, se kjo punë është gabim, edhe në qoftë nuk je i bindur po men se ki gabim, për hatër të asaj që dikush po e kërkon, duhet me pranu se ki gabim. Dua të them që ky moral, kjo vlerë duhet të jetë instaluar në veten tonë, apo që ne të jemi të hapur për të pas mundësi të tjerët të japin sugjerimet dhe këshillat e, e, e tyre përballë neve. Dhe sot për shembull situata jonë që është, a inkurajon ato që ka ka thonë pejgamberi ed-dinun nasiha. Shiko, feja nasiha po është për më si këshill. E po këtu nasiha ka dhe kuptimin e kryerjes së obligimit ndaj palës tjetër që e ki, apo. Pastrimi ndërsjellët. Prandaj, a funksionon në mesin ton feja tamam si këshill? Që dikush kur don me e këshillu dikën, a e gjen vëllanë e tij gjoks hapur e thot Allahu të shpërbleft, ose a funksionon në mesin ton ajo që ka thënë Omeri, sinqerisht e ka thënë këtë Omeri. Rahim Allahu mra'an ahda ilayya uyubi. Allahu e mëshiroft atë njeri i cili m'i dhuron mua marrët e mia, apo. Paramendo, subhan, deri në këtë shkallë e ka konsideruar mirësi kur dikush i tregon vëllai don, më mallall, po kjo është metë e jotja, apo? E ka konsideruar si me ia ble dikush për shembull, çka po di unë në një telefon shumë të mirë, o madje një hedije me ia dhon, a gëzohesh? A ndodh ndonjëherë dikush me ta pru një dhuratë, e më më fal, po s'e marr se kjo s'është për mua. Po. Apo, se ke e merr çdo dhuratë, apo, para kur është e mirë, një telefon për shembull, mos t'i përmend tash firmat për me, me, me shkaktu tash anime të panevojshme, po thjesht telefon të mirë, dihet çfarë është telefoni i mirë, me ia dhuru ose në shtëpi ose në kerr, më thonë, e kum bo nijet që të kerr të mirë me thonë ja më fal, jo, ky kerr për mu, s'un e marr, s'm takon kjo mua, ka kësi njerëz që thonë s'm takon, s'ka kësi njerëz. Apo e merr. Nëse Omeri ka thonë qysh e marr hedijen prej dikujt, qashtu e marr njëjtë kur dikush më thotë, e ki qit marre vëlla heqe se po doket shumë qartë apo. Andaj Teuabi na e mëson kët, na jep fuqinë e kërkimfaljes dhe pranimit të këshillës. Sa është e fuqishme njeri që edhe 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 përballë kujtdo qoftë kur gabon thot ma bëni hallall. Kum gabu. Wallahi sa është e fuqishme kjo. Sa është burnore kjo. Madje duke anulu sa më tepër arsyetimet, po gabim ka qenë. Mirëpo edhe pala tjetër tash mos jetë ajo që e keqpërdor kërkim faljen dikujt apo? Apo me thon, sa të kum thonë që ke gabu, të gjithë ke gabu e kështu me radhë, me dekuraju njerin që me thon herën tjetër e sheh qysh unë kërkoj falje prapë. Apo, por duhet të jetë kjo në mënyrë reciproke. Apo kur kur dikush e bën aktin burrnor të kërkim faljes, apo pala tjetër bën aktin burrnor të mbulimit dhe fshehjes apo. Ngase qështu funksionon apo. Kjo. Ama jo dikush gjithmonë kërkon hallall, e tjetërkush sa më tepër unë kërkoj hallall përballë teje, kjo më tepër e fuqizon se ti i meçëm, ti e ke di gjithmonë. E kjo s'bën kështu. Se nuk duhet, nuk duhet kërkim falje dikujt ta keqpërdorim për ta ulë atë për të ngritur na. Jo kështu. Po kërkim falja dikujt duhet të jetë një mundësi e re për t'u rilidh përsëri për tash më fuqishëm. Se na jena me të vërtet vllazën të sinqert, jena familje e sinqert, jena shoqëri e sinqert që duhemi për hir të Allahut azze dhe qëllimi është përmirësimi i njëri tjetrit, asgjë më tepër. Sot ka ra ty rasti të kërkosh falje, nesër me siguri edhe mu më jepet rasti, do të më gjesh njëjtë sikurse ti, ndoshta edhe më burrnor se ti që e ke bërë këtë akt, andaj kështu plotësohet shoqëria islame, kështu plotësohet familja. Apo ndërsa çdo kush nëse fillon me thash me trillu dhe me fabriku arsyetime të paqena që gjithmonë statusi i tij të jetë i devotshëm, statusi i tij të jetë gjithmonë i pagabueshëm, ndërsa statusi i tij gjithmonë është i gabueshëm dhe i ngutshëm, atëherë kështu s'ka mundësi kurrë të komunikojmë mirëfilli mes vete as kurrë të lidhemi tamam sikurse sikurse duhet apo. Prej asaj që përfiton nga emri i Allahut et-Tewwab, thash është se njeriu ka nevojë të vazhdueshme për teuben. Thotë Ibn Qayyim rahimullah, "Wa manzilu tauba", pozicioni i teubës që njeriu prej atij pozicioni sheh shumë gjëra. Thot awwalul manazil, është stacioni i parë i udhëtarit tek Allahu xhelle ue ala. Wa awsatuha, edhe stacioni i mesëm gjatë tërë rrugës apo wa akhiruha edhe stacioni i fundit. Njeriu e fillon udhëtimin e tij ka Allahu xhelle ue ala me teube. E vazhdon me teube dhe jetën e përfundon me teube. Andaj sikurse ka ardhur, ta përmendim më vonë se prej sureve të fundit që ka zbrit pejgamberi sa idha jaa nasrullahi wal fath. Prej tyre ka Fesebbih bihamdi rabbike wastaghfirhu. Je tu dek o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shpeshtoje istighfarin apo. Me bo teube Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj është proces i vazhdueshëm që nuk shkëputet nga njeriu kurrë apo. Andaj thot Ibn Qayyim rahimullah në librin e tij Medarij Salikin, ndër ato që thot për teuben, thot fe teubetu hije bidajetul abdi wa nihajetu. Teubeja është fillimi i robit dhe fundi i tij. Dhe nevoja e robit për teuben është e domosdoshme, ngase kemi nevojë, diçka njeri ka nevojë për diçka, nevojë luksi, apo ka nevojë për diçka, nevojë që është nevojë. Do i duhet, po shkon jeta edhe pa ta. Ndërsa darurijat në sheriat, çka janë darure, diçka çka s'bën pa ta, si s'është ajo, s'është jeta më. Apo s'është jeta më. S'ndërron njeri më me ta. Pa ta. Andaj, sikurse njeriu, a ka mundësi thithja e oksigjenit, a është luks? Tepër, tepër, ba, ditë për ditë thith oksigjen, nale pak, a është luks? A është nevojë? Kam lazëm, po e shtyj qysh edhe pa ta, a ban? Ku po mbes oksigjeni? Darurijat, domosdoshmëri, s'mundesh pa ta, nuk mundesh. Andaj, teubeja është sikurse oksigjeni. S'un thush boll, teube tash pak, po lëshohem tash ka pak, apo se veç teube, është darurijat thotë Ibn Kajimi rahimullah. Pastaj thot, ka nevojë për këtë teube në fund, sikur që ka pas për të nevojë në fillim. Njëjtë, subhanallah, nuk paksohet nevoja për të kurrë. Qysh ka pas nevojë në fillim, kur e hi, qashtu ke nevojë edhe kur delsh prej kësaj dunja. Thot ngase Allahu xhelle ue ala në suren En-Nur, surja En-Nur është sure e Mekës a e Medinës. Ha? Medinës është atë. Po se ka ka aty rregulla dispozita për zinaqarin, andaj kësi rregulla s'ka pas në Mekë atë. Surja Nur është sure e Medinës, sure Medinase. Në këtë sure Allahu xhelle ue ala thotë: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun." Dhe të gjithë ju o robët e mi, apo tubu. Përfitoni nga emri Allahut Tawwab, kështu po e përkthej. Përfitoni nga emri Allahut Et-Tawwab, të gjithë ju besimtarë. Nëse dëshironi të jeni të shpëtuar, thotë Ibn Qayyim rahimullah, ky ajet është fi suratin medanije, në surën Medinase. Khataba Allahu biha ahl al-iman, Allahu xhelle ue ala i është drejtuar bartësve të imanit dhe krijesave të përzgjedhura të Allahu xhelle ue ala pas pejgamberëve që të pendohen. Pas një jete të gjatë. të sabrit, hixhretit, xhihadit, i ka thirrë Allahu xhelle ue ala Ebu Bekrin e Omerin tubu ila Allah. Masi që kanë bo hixhret, krejt pasurinë e kanë dhënë për Allah, madje edhe i kanë dalë përpara me gjoksa, me mbrojt, me mbrojt pejgamberin sa apo, krejt i kanë bo, tëna atë luftë kanë bërë, tëna sakrificë kanë bërë, edhe Allah po i thotë Medine, tubu ila Allah. Tubu ila Allah. Sot me thonë musliman, tubu ila Allah, thotë ja po dyshon mua, apo, te, Allah i ka thënë Ebu Bekrit, tubu ila Allah. Tubu ila Allah, tu, pendohu tek Allahu xhelle ue ala. Edhe ka thonë, leallekum tuflihun. Subhanallah. Kjo, lealle është lit-terexhi, i thonë arabisht, për shpresë. Ti ke sakrifiku krejt, i ke bo krejt, ke bo hixhret, je fal, ke agjëru, ke shpenzu, ke bo xhihad, ke që ke bo, tash, pendohu që ta shqyrtojmë mundësinë e shpëtimit, a kupton. Dhe që kjo terexhi, që, të fill, që pas këtij pendimi, me gjithë këtë bagazh të veprave, të fillosh të shpresosh në shpëtim. E ai që s'e ka as të parën e as dytën, e ka tretën e ka, bindjen e ka. Do a, apo ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë punu shumë dhe ja kanë pas frikën Allahut shumë. Ndërsa ata mas tyne si na kanë punu pak edhe kanë pas shpresë te Allahu shumë. Kjo është kombinimi i jonë dhe kombinimi i tyre. Andaj për këta kombinimi i veprave të pakta dhe pendimit të rrallë me shpresë të madhe ka prodhu individa sikurse janë gjeneratat tona apo. Ndërsa vepra e shumtë me pendim të vazhdueshëm dhe frikë ndaj Allahut xhelle të vazhdueshme ka prodhu sikurse janë ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj qysh të kombinojsh? Qysh të kombinojsh? E ke pa, do ka do ushqime nëse duhet me me me, me gram, pak më shumë me qit, s'del e shija apo. Nuk del. Duhet me ditë me kombinu. Madje ka herë edhe nuk mjafton me e ditë veç sasia sa duhet me qit, po duhet me ditë qysh me përzi. A ti mund për shembull një kuzhinier shkon edhe han ushqim mirë, a bën receptin bëj të jap receptin, shkon te shtëpi del kurrgjë hiç apo. Krejt që ka qit ai ti qet, po s'u dal as përgjysje ti pse? Po, nuk ka veç me e gjujt. Po është mjeshtria edhe kur me e gjujt, qysh me përzi, në farë rregull aty kur qysh të mbarohet ajo farë punë. Andaj edhe ashabët i kanë pas mjetet e duhura për me përzi, por kanë ditë qysh me përzi apo. Kanë ditë qysh mu tut, se s'u tut pa lidhje ata. Po duhet ka mu tut atë po tutëm. Pse pse në recept se ashabët duhet mu tut. Jo, jo. E tuta e ka gramin e caktuar, ka kohën e caktuar, duhet me ditë qysh me përzi, apo tani te u bën me qit ka pak, janë do të përzime, po qito e qesin produktin final në fund, ashabët e pejgamberit sa më vonë. Tash paramendo kur na s'e kem as receptën e tyne e as përzimin. Po ushqimi s'hahet me kurrgjë. Del diçka që për kurrgjë s'jet, as domthon Allahu na rujt në njëri që kësi kombinime fatale me bo. Andaj Allahu xhelle po kërkon Përzine krejt aktivitetin e ju që keni bërë deri më tash. O ashabët e pejgamberit sa krejt që keni bërë përzine me teube. Edhe kur kur s'ka pyet, nuk di transmetim as nuk ka që mas një ka ka, ka ardhur dikur ka ja Resulullah. Kjo është për ata mas neve apo se për a ka vet ashab ashab për neve? A ka në ka ndodh, ka zbrit ajeti, ka në ashab dhe kanë pyet ja Resulullah, kjo ajet për çka është? E kanë pyet. Për teuben, për thirrjen për teube, s'ka ardhur kurkush me e pyet ja Resulullah, a na, a për ensarët kjo apo? Se këta kanë nejt Medine, po na që na lëshum Mekën për neve s'është. A ka thonë, ja, e kanë kuptu drejt për çfarë Allahu po i thret ata. Andaj shikoni çka thotë Ibn Qayyim rahimullah, pse ata e kanë kuptuar nevojën për teube e na s'e kuptojmë atë. Pse? Për dy sebebe kryesore apo. Sebebi kryesor është një, apo prej tij degëzohen dy sebebe, që kjo komplet. Një, dy dalin prej tij apo. Sebebi kryesor që njeriun e shtyn me ndi nevojën për teube, është xhehli i tij apo. Sa ma tepër njeri e ndin veten ignorant, aq ma tepër e ndin veten me nevojë për teube. Sa ma i sigurt që është në këtë me unë e di, aq ma pak ka nevojë për teube. E në çfarë mejdane në përfshihet injoranca? Thotë Ibn Qayyim rahimullah, "Jahluhu bi rabbihi wa bi huquqihi." Apo ata e kanë ditë ashabët e pejgamberit se sa ma tepër pe njohin Allahun, ma tepër pe kuptojmë që s'pe njohin. Apo andaj xhehli i tyne për Allahun xhelle ue ala dhe për të drejtat e Allahut tek ata, obligimet e tyne ndaj Allahut xhelle ue ala i ka bërë të gjithmonë të jenë në kontakt me teuben. A mundem na me e njoftë Allahun tërësisht qysh Allahu xhelle ue ala nuk mundem apo. Jet gjithmonë zbrazëtirë. A mundem na me ia dhon Allahut hakun me adhurimet tona tamam që Allahu e meriton? A mundem? Nuk mundem. Gjithmonë jet hapësirë, jet zbrazëtirë. Edhe në raport me njohjen e tij, po edhe në raport me kryerjen e obligimeve të tij. A jet zbrazëti gjithmonë? Po jet zbrazëti gjithmonë. Jet. E këtë zbrazëtinë e kam plotësu me teube. E kuptuat? Prandaj gjithmonë jet zbrazëtirë, prandaj përderisa gjithmonë ka zbrazëtirë në këtë fushë, gjithmonë e plotëson me teube. E mejdani i dytë, thotë Ibn Kajimi rahimehullah, xhehli, edhe po të xhehli. Mirëpo çfarë xhehli? Bi ajbi nefsihi wa afati a'malihi. Sa mirë është me bo te shpia një tabel, e bën nalt xhehli, apo edhe e bën një vi për Zotin dhe obligimet e mia ndaj tij. Apo s'e di unë hala qysh sa është haku i madh i Allahut ndaj meje apo. S'e kom gjen këtë temën. Dhe e dyta, vija e dytë apo që është nën xhehlin, xhehli për të metat e mia dhe të metat e punëve të mia apo. A di njeri saksisht çfarë të metash ka? Nuk mund me ditë kurrë apo. Na mundëm do me i ditë, po do na shfaqen befas apo. Vjen një situatë të caktuar, kur s'ta ka marrë mendja për shembull se në sprovë të caktuar mundesh me bu horë qështu apo. A s'e ke paramenu këtë punë apo? Kur s'ta ka marrë mendja se situatë të caktuar për shembull ti nuk din çka të pret. Nuk e ke ditë se qështu ke mundësi me reagu. Se ke, a s'e ke paramenu kurrë se në situatë të caktuar del qështu hesapi apo. Andaj, duke mos e ditë unë veten time kush jam, dhe çka muna unë me bo komplet me këtë vetë, nuk di, sa i keq mund me konë njeriu, injoranca eme në këtë fushë, më bën gjithmonë, o Allah falëm. Ngase falja, tha çka është, nuk ka veç për mëkatin e bërë, por që Allah me t'i lehtësu udhët e hajrit, mos me ra ka sherri kurrë, dhe kjo ishte teuaba, thamë kështu. Andaj, njohja apo mosnjohja e vetes është thirrje për teube. Dhe gjithashtu mosnjohja e të metave të veprave tona. Për shembull, na e falim namazin. A e dim na saksisht sa e kena long, sa sa kena lon mangu namaz? S'po flas nga punët e rukneve e shuruteve. Po veç të me marrë përulshmërinë apo. A e din saksisht ti qysh ka shku namazin, nuk e di valla. E di që nuk ka shku qysh duhet, po sa nuk e di apo. E po për shkak se nuk e di sa qato sa unë e kompenzoj me teube. Kërkoj falje tek Allahu xhelle ve ala. Andaj a pe shihni që nuk ka hapësirë kurrë njeri m'u nda nga teube, kurrë. Gjithmonë është në kontakt me të. Për shkak të kësaj injorance, ngase Allahu xhelle ve ala ja ka dhënë njeriut epitetin dhalumun xhehul. Dhe kjo kurrë s'ndahet prej tij apo. Gjithmonë njeri e ka këtë. Po dikush e zvoglon e dikush e man të rritur. A ka mundësi njeriu që njeriu Allah ka thënë dhalumun xhehul. Dhalum çka është? I padrejt, bën zullum. E xhehul injorant. A ka mundësi njeriu me angazhimin e tij, me përpjekjen e tij, me mundin e tij tërësisht të zhveshet nga çdo njollë e zullumit dhe tërësisht të zhveshet nga çdo njollë e injorancës, a ka mundësi? Është e pamundur se është i kufizum, edhe me dash me bo këtë s'mundet. Ngase Allahu ka thënë, wa ma utitum min el-ilmi illa kalila. Pastaj Allahu xhelle wa ala, përpjekjen e njeriut për ta refuzuar zullumin e ka bërë pjesë përbërëse të sprovës së njeriut në këtë botë. Në momentin kur s'ka me çka me luftu, del prej kësaj bote. Ngase esenca e kësaj bote është beteja, në luftë ki me konë. Do të me luftu me diçka. Andaj fakti që njeriu është në betejë të vazhdueshme e bën që gjithmonë të ketë hise të padrejtësisë, gjithmonë të ketë hise të injorancës dhe përderisa ka kështu dhe e din se përpjekja e tij për t'i zhdukur këto apo për të minimizuar ndikimin e tyre është gjithmonë një përpjekje e kufizuar, atëherë atë që mbetet e papërfshirë në këtë përpjekje e përmbushim me teube. Dhe unë e di veten tem vazhdimisht dhe ti dhe ai, ajo e kështu me radhë, nga ky burim gjithmonë frymëzohemi për nevojën e vazhdueshme që për teube që që e kemi apo. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah se Allahu xhelle ue ala thotë wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun e kush nuk pendohet Të tillët janë zullumqarë, thotë Kasem Allahu l-ibad ila qismain, i ka nda Allahu robt në dy grupe, la thalitha lahuma, s'ka treti grup, ja të penduar gjithmonë apo ja zullumqarë. Andaj, sipas saj del me kuptu se për ato çaste, për ato momente që nuk je i përfshirë në kërkim falje ose në përfitim nga emri i Allahut et-Tewwab me kuptime të caktuara, atëherë ti je i paraqitur mundësisë. Dhe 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 dhe, dhe mundësisë së madhe të them që të bësh padrejtësi, të bësh zullum. Ngase njeriu për shembull që nuk e njeh veten e tij. Çfarë zullum mund me bo? Shumë, një prej tyne. Mundet me ngrit veten më nalt e me nënçmu dikën, se s'e njeh veten kush është apo. Mundet nganjëherë apo ndoshta me e nënçmu veten nën atë që duhet, edhe duke e nënçmu veten më tepër atë që duhet, me me i çu sinjalet e mendjemadhësisë atij që është përballë tij edhe këtu bën zullum. Prandaj gjithmonë njeriu është i rrezikuar nga kjo. E ruan nga gjitha këto kush pendimi i vazhdueshëm. Andaj sikurse ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, askënd prej juve nuk ka me e shpëtu, as nuk ka me e çu në xhenet puna e tij, a kupton. Sado që të punojsh, kurrë puna jote s'është çmimi i xhenetit. Ka thënë, wala anta ya rasul, as ti ya rasul. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin wa fadlin minhu, përveç në qoftë se Allahu më përfshin me mëshirë nga ai dhe mirësi dhe dhe begati prej tij, a kupton. Vepra është sebeb për xhenet. Kjo është akide e Ehli Sunetit. Sebeb, shkak për me dallu njeriun që duhet me shku në xhehenem, atij për xhenet. Kjo është sebeb. Por kurrë nuk mund me konë vepra jonë që na e bëjmë çmim i xhenetit. Sikurse për shembull, apo, çmimi i orës, çmimi i kerrit, është taman qaj. Apo, nuk është parja sebeb me pas kerr. Po parja është çmimi i kerrit. Një kerr bën 3000 euro, tjetër 3000 euro. Qaq? Bën 5000, bën 10000, bën 1000, qaj çmimi i tij. Edhe ai që ta ka shit kerrin s'të thot kurrë të kum bo mirë, të kum bo rahat, po sot të kum bo pare ty, se s'ma ke fal. Apo, a kurrë s'mund me të zonë ngusht kurkush, apo me, me ato që i ke ble, se me pare tuja ke ble. Mirë po, kur dikush thot, a kupton, siguroje tri pare të kuqe, apo, si siguroj që tri pare të kuqe, edhe unë ta dho shpinë. Apo, kjo s'është çmim, kjo është sebeb veç, me dallu dikon që i ka tri pare të kuqe, dikush që i ka tri pare të kuqe, mos me ia falë dikush veç ashtu. Andaj xhenetin Allah e ka kriju për robët e vet, po ka prej robëve që nuk e dojnë. S'don me shku në xhenet. E për me dallu kush e don, kush nuk e don, i ka bërë sebeb punë të mira. Hajde të këqyrim pra kush po e don, që punoni ka pak qëtu, apo. Kjo s'është çmimi i xhenetit. Kjo është sebeb për me dallu të mirin prej të keq veç, shkak prej shkaqeve të shumta. Prandaj Allahu xhelle ue ala me sebeb të veprave të mira na jep xhenetin. Aja që ka mes sebebit dhe çmimit sa është e madhe? Allahu alem. Apo. Allahu alem sa është largësia mes sebebit dhe çmimit. Allahu alem. Tri pare të kuqe një shtëpi po sebeb. Apo po pej tri pareve e deri te mijëra euro për një shtëpi, sa dallimi i madh? Allahu e din apo. Allahu e din sa është realisht çmimi i xhenetit, kurkush nuk e din. Veç Allahu e din, ai që e ka kriju dhe e ka ndërtu vet, ai e din sa bën çmimi i tij. Jo na. Për hapësirën mes sebebit dhe çmimit që është shumë e madhe, Allahu xhelle ue ala ka kërku na me e mush, po, se s'ka fal. Mirëpo, na me punë, s'po mujshëm me mush, me çka? Mushte me teube. Apo, kërkoni falje tek Allahu xhelle ue ala, e konsideroj mbushje të kësaj hapësire. Prandaj, kush e njeh kët, e njeh nevojën që e ka për teube, vazhdimisht, sikur thash, e përmendi Ibn Kajimi, rahimehullah. Gjithashtu ajo që duhet ta kuptojnë të nderuar se asnjë njeri nuk është i pavarur nga teubeja. Mirë, kjo na po lën për gjynahqarë kështu me radhë e pejgamberët, edhe pejgamberët kanë nevojë për teube. Dhe fakti që pejgamberët kanë nevojë për teube, jep me kuptu atë që ka merë, se teubeja, kërkim falja, përfitimi nga emri et-Teuab nuk është mangësi, por është plotësim. Do të njeri kur të pendohet, plotësohet. Prandaj pa teube është i mangët. Nëse nuk ka mundësi një pozitë kaq e lartë që Allahu i ka thirrë robët e tij dhe e kanë ushtruar në vazhdimësi pejgamberët e Allahut xhelle ue ala me qenë vazhdimisht mangësi, s'është e mundshme. S'ka pejgamber i Allahut xhelle ue ala që s'ka kërku falje apo. Madje keni fal kërkim falje Nuhit apo apo e keni kërkim faljen e Ademit alejhi selam, e Musa alejhi selam. E pejgamberët shumë të Allahut xhelle ue ala që kanë kërku falje prej Allahut subhanahu wa taala. Dëgjoni, e kanë bërë një pyetje Sheikhul Islam ibn Taymiyyah rahimullah. I kanë thonë kështu apo. Ë Në qoftë se teubeja është produkt i ndjenjes dhe veprimit të mëkateve, dhe pejgamberët janë të mbrojtur nga mëkatet, pse pejgamberët kanë bërë teube? Kështu e kanë pyet Sheikhul Islam ibn Taymiyyah rahimullah. Atëherë Ibn Taymiyyah rahimullah është përgjigj një përgjigje të gjatë, po duhet të. Përzgjedh disa citate prej asaj që ai ka thënë. Ka thënë Ibn Tejmi rahimullah, pejgamberët e Allahut azza xhel janë të mbrojtur nga pozicioni i mëkateve, jo nga kalimi mbi to. Çka nënkupton? Don mëkatet kanë qendra të caktuara apo secili prej neve kalon ka do ditë në qato qendra të gjynaheve apo. Ka herë pikësoj qendrën e qendrën apo. Pejgamberët e Allahut azza xhel asnjë natë s'kanë bujt në qendrën e mëkateve. Kështu po e kushtimisht. Kanë bërë ndonjë mëkat të vogël, por kalimthi që dëshmohet natyra njerëzore e tyre apo. Ka mëkate të mëdha s'vin shprehje apo. Po flas për mëkate të vogla. Që na shpeshherë jemi banues apo të këtyre qendrave. Rrim ka javë ditë rrin qat gjynah të vogël, ka javë, ka vjet banon qaty. S'dalet kurr, as qaty banon. Ata s'kan banu kurr në këto qendra apo. Kurr s'kan banu apo. Kan kalu ka herë apo se natyra njerëzore ju bjen qashtu nga mëkate të vogla apo. Andaj ata janë të ruajtur nga të voglat dhe të mëdha në kuptim të qëndrimit apo. Ndërsa Allahu xhelle ue ala kur na lajmëron thotë Ibn Tejmi rahimullah se pejgamberët e Allahu xhelle ue ala kanë bërë teube dhe kanë pasur për teube, nuk duhet na shkon mendja tek gjynahet, sikur të ceka në fillim, se teube nuk është për gjynahe, por teube e pejgamberëve ka të bëjë me ngritjen e derexheve të tyre dhe ka të bëjë me rritjen e mirësive të tyre. Ngase Allahu xhelle ue ala i don ata që pendohen. Andaj Allahu xhelle ue ala kur thotë se yuhibbu tawwabin, i don ata që pendohen, i don ata që kërkojnë falje, i don ata që përmirësohen, kjo jep me kuptu se kanë arrit me një shkallë që Allahu me i dashtë. Kjo nuk është ulje. Që ka mundësi Allahu me e dashtë dikon që bjen poshtë. Allahu don ata që shkon të nalt. Pa teube është ngritje, teube nuk është ramje. Teube nuk është mangësi, teube është plotësim. Andaj për shkak të kësaj plotësimi, për shkak të kësaj ngritje, Allahu xhelle xhelaluhu i i don ato. Andaj Allahu xhelle ue ala kur flet për emanetin që ja ka ofru kodrave sikurse dini e tokës e kështu me radhë fa ebejne en, en jahmilnaha qielli e toka kanë refuzu me e bajt emanetin fa hamala al insan njeri ka unë e baj unë qit ma n'krah unë e çoj zot apo innehu kana zaluman jahula Njeri u kon i padrejt, apo edhe injorant, nuk din çka ka marrë mbi vete apo. Mirë, për këtë emanet që Allah e ka dhënë njerit, çka është misioni i këtij emaneti? Çe çka është? Li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat. Që me këtë sheriat Allahu xhelle ue ala me bo sebeb me i dënu munafikat prej burrave dhe prej grave dhe idhujtarët nga burrat dhe gratë Pastaj, Wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat. Ky sheriat ka ardhur që Allahu xhelle ue ala t'ua mundson besimtarëve dhe besimtareve që të pendohen. Dhe pendimi në këtë rast nuk është vetëm kërkim falje për mëkatin, po t'ua mundson që të ngriten dhe ta rrisin çmimin e tyre tek Allahu xhelle ue ala për t'u rrit mundësia e shpërblimit nesër tek Allahu subhanahu wa taala. Ai dënimi, teubja dua të them nuk është vetëm nga mëkatet apo. Andaj Allahu xhelle ka përmendur se pejgamberët e tij kanë kërkuar istighfar, sikurse thash Ademi, Ibrahimi alayhis salam, Ismaili, Musa alayhis salam, e shumë të tjerë kanë kërkuar falje tek Allahu subhanahu wa taala madje edhe vetë me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar falje tek Allahu xhelle ue ala. Andaj pejgamberët e Allahut që kanë kërkuar falje tek Allahu xhelle ue ala thash kjo nuk na nuk kanë nënkuptuar domosdoshmërisht bërjen e mëkatit. Mirëpo Pejgamberët e Allahut xhelle ue ala kanë qenë njerëzit më të ditur për Allahun xhelle ue ala. Dhe ata e kanë ditë më së miri se çfarë haku ka Allahu xhelle ue ala. Dhe kur e kanë pa veprën e tyre, përballë kujt po ia dorëzojnë dhe kujt po ia dhurojnë dhe kanë po e adhurojnë, janë pendu për kualitetin e, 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 e adhurimit apo ngase e kanë ditë se ky kualitet absolutisht nuk është në nivelin që Allahu xhelle ue ala meriton. Andaj për këtë kanë bërë teuba. Për këtë ka kërkuar falje tek Allahu subhanahu wa taala, dhe kështu ka bërë dhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, cili padyshim se është krijesa më e përsosur Allahu xhelle ue ala, krijesa më e ditur për Allahun xhelle ue ala, krijesa më e devotshme ndaj Allahu xhelle ue ala. Gjitha, gjitha mejdanet e punëve të mira në krye të tyre qëndron Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Megjithëkëtë është përmend se ai deri në 100 herë ka thënë estagfirullah në një mexhlis, madje ka thënë vetë se unë në ditë më tepër se 70 herë them estagfirullah. Kjo 70 herë nuk është numerikisht 70, apo? Por është sikur si thotë dikur 100 herë i thashë dhe s'mur vesh, apo do në atë kuptim pa numër, nuk di sa herë i kom thonë. Andaj pejgamberi thotë 70 herë, nuk nënkupton numrin, por nënkupton shumësin. Shumë herë unë kërkoj nxitje estak estagfirullah. Madje për shkak të pozitës së teubes, Allahu xhelle ue ala e nderon pejgamberin sa ditën e gjykimit, sikurse ka në hadithin e njohur të shefatit, apo se njerëzit do të shkojnë tek pejgamberët e Allahut azza xhel, që të kërkojnë që ata të ndërmjetësojnë tek Allahu xhelle ue ala për të ardhur Allahu me gjyku. E dini përgjigjen e Ademit alayhis salam se unë kam bërë gjynah, nuk di çfarë bën Allahu sot me mua. Apo pse u shpendu? Edhe ka dëshmuar Allahu në Kur'an se e ka pranuar megjithatë, ka mbet ende do të thotë derisa Allahu xhelle ue ala të jep sinjalin se ja ka falë Allahu xhelle ue ala dhe për shkak të këtij mëkati e ka humbur mundësinë që shkon t'i flet Allahu xhelle xhelaluhu drejtpërdrejt. Çdo pejgamber tregon një nga gjynahet. Kur vin tek Isa alayhi salam, kërkojnë nga Isa alayhi salam dhe përmend disa vlera të Isaut alayhi salam, atëherë Isa alayhi salam thot nuk përmend gjynah. S'thot kum bo kështu kurrë. Veç thot idhhabu ila Muhammedin. Shkoni tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, abdun, pse me shku te Muhamedi? Shë shikoni pse. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Ngase atij Allahu ja ka fal krejt gjynahet apo. Andaj vet, vetëm një pastërti e këtij niveli lejon që të shkon dikush tek Allahu xhelle ue ala edhe të kërkon atë që njerëzit kanë kërkuar. E pastaj shkon pejgamberi sa tek arshi Allahu xhelle ue ala sikurse është hadithi i njohur apo. Mirëpo Isa alayhis salam ka përzgjedh në mesin e shumë vlerave, në mesin e shumë cilësive, virtyteve që ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka përzgjedh këtë të teubes. Që të përmend se me këtë me këtë gradë është ngritë tek Allahu xhelle ue ala. Prandaj nuk është thjesht teubeja veç shlyerje e gjynaheve, por është ngritje e derexheve. A kuptuat prej këtij hadithi? Ngase këtu po shkon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pse te ai? Pa ai është i ngritur me çka Allahu e ka ngritur me falje. Allahu e ka ngritur Muhamedin me shumë gjëra tjera. Apo e ka ngritur me shumë gjëra. Por s'i ka përmend te Isa alayhis salam këto gjëra tjera, por ka përmend faljen për tregu se kërkim falja dhe përfitimi nga emrat et-Teuab, veçanërisht që ka nga ana e pejgamberit të Allahut xhelle ue ala, nuk ka të bëjë me një gjynah që kanë bërë. Por sikur që kanë thonë selefi i hershëm apo kanë thonë hasanatul muhsinin apo sayyatul muqarrabin. Kanë thonë përpara selefi punët e mira të bëmirësve janë gjynahe të muqarrabinëve. Muqarrabin janë derexhe e nalt, njerëz të Allahut xhelle ue ala apo. Apo ju sevapet juve që bëni ju, ka nalt i vjen era gjynah. Apo, se këtu tjetër tjetër kriter është. Andaj edhe na, ne na duket diçka puna e mirë jem rahat apo, po për pejgamberët e Allahut të kon, nëse për ashabët e pejgamberit ka qenë kështu, çfarë të mendon për tjetër? Enes ibn Malik, a nuk i ka thonë tabiinëve? Tabiinëve ju ka thonë, ju jeni duke i bërë disa punë, para tabiinëve. Ju jeni duke i bërë disa punë që ne në kohën e Muhamedit i kemi konsideruar shkatërruese. Dikush me i pa bë kështu, kështu thonë që ky është ky njeri s'e ka larg. Puna e tabiinëve, paramendo. E çka kish thonë Enes ibn Malik për neve? E çka atëherë kur Ibrahimi alayhis salam e sheh gjendjen tonë, sa teuben do ta më bëjë. Ne dua të them që varësisht nga grada e njerit që ngritet tek Allahu xhelle ue ala, aq më tepër e ndin nevojën për teube. Prandaj teubeja nuk duhet kuptu gjithmonë veç si një proces që kalojmë nëpër të, si një keqardhje për një të kaluar, si një pendim për një mëkat, por duhet ta konsiderojmë gjithashtu një mundësi për t'u ngrit dhe për t'ia shtu çmimin veprave tona të të mira. Dhe e përfundua me përmend një dobi shumë të madhe që e ka përmend Ibn Kajimi rahimullah, e që ka të bëjë me njeriun dhe pozicionin e tij përballë teubes apo. Ngase shumë njerëz arsyetohen për teuben me rrethana, sikurse e ceka, apo. Na jena në këtë kohë, na jena në këtë vakt, kader Allah, apo dhe në kismet, këtë e ka shkru Zoti, që si me që si sa në njerëz e shtynë dynjan. Po e shtyjmë edhe një ditë me kader, dhe të këshyrë të që po bëhet, në një ditë e shtyjmë me një rrethanë tjetër, që këtë dynja, këtë dynja e shkon tu e shty. Tu e shty, kur tu e ndreq. Po i tu e shty të keqen, tu e shty të keqen, ke pa bërllokun ku të shtyn, e shtyn, e shtyn, dikur tani s'ka ku e shtyn më. Kapet për teje, se në tonë është mur dhe këtu je ti. Atëherë më të vjen te huna, të vjen te goja bërlloku. A nuk është zgjidhje me e shty, po zgjidhje është me e largu. Andaj shumë njerëz këtë jetë e çojnë tu e shty. Që pe shtym që de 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 kismet pe shtym. Çka je tu shty? Çka çka je tu shty? Prandaj ka njerëz që kështu bëjnë. Thotë Ibn Kajimi rahimullah. Për disa njerëz që tash arsyetohen me kader janë thot Ibn Qayyim rahimullah sa i përket sa i përket mëkateve e konsiderojnë si detyrim. Janë, domethënë, në rrafshin e mëkateve janë xhebrija, apo. Xhebrija është një, një, një grupacion që thonë këtë çka të bëjmë na, s'kena pas çare pa bo. Qështu Zoti na ka se kaderin e Allahut e konsiderojnë imponim. Apo? Unë kum bo një gjë, s'kum pas çare. Se Allah e ka shkru, mos me pa bo unë e shkon kundërshtim me kaderin. Andaj thotë do njerëz, njerëzit në mëkate janë xhebri, s'kum pas çare, apo? Ndërsa në adhurime janë kaderi. Kaderi çka janë kon, grupacioni i kundërt i xhebrive, apo. Ata kanë si s'ka kurrë imponim. Çka të bën njeri, qajo është e tina, apo. Apo? E ata do të të, të adhurimet e Allahu xhelle ue ala s'e kanë këtu me imponim. Këtu e kanë tin kismet. A me gjynah s'ka kismet. Nuk thot të kqyr tin kismet apo bëj këtë gjynah apo bëj. Sa të bën me herë apo. Se e ka shkruar Zoti qështu apo. Andaj keqpërdorimi i kaderit, keqpërdorimi i dijes së Allahut azze ue xhel, apo qasje selektive ndaj diçkafit ndaj diçkafit tjetër. Madje thotë Ibn Qayyim rahimullah në vazhdim të kësaj thënie të tij të artë, thot disa njerëz, vallahi kjo është subhanallah produkt i meditimit. Ka njerëz kanë bojnë bojnë veprime nuk nal më do ti a din çka je tu bo ti. Thot Ibn Qayyim rahimullah disa njerëz, vallahi, sillen me Allahun xhelle ue ala në qësi mënyre që në qoftë se fëmija i tij, robi i tij, mu sill me të, nuk ja dan gazepin kurrë pi dënimit atë. Apo Allahu xhelle e ka obligu me një punë, e ka ndalu për diçka, ai thot, valla që din kismet, valla caktimi i Allahut azze ue xhel, që kështu apo thot në qoftë se e urdhënon robin e tij. Çu kryma punë thot tin kismet inshallah, apo më bëmë thon robi, çfarë çfarë bën ai? Para më robi robit me thon tin kismet. Çka bën? Nuk nuk din nuk din pe ka e shpërthen mllefin dhe idhnimin me ta. Ndërsa hiç pa fytyrë thotë Allahu azze din kismet o Zot. Ai Allah thotë çu fale, çu fal namazin, çu ti kismet dhe po. Pa natë të më thon, ti ti shpëton me thon dikujt, pi antar familjes apo çu bën më negotuj, ti kismet inshallah apo. Po e pranon këtë arsyetim, ti kismet. Se pranon. E pse me atë arsyetim ti robi me robin se pranon? Apo e a, e pe pranon si komunikim mes teje mes Allahut, a bën kjo kështu? Pendohu, të kismet inshallah. Po. Pendohu, Allahu ka caktu. Pendohu, po që ndër rrethana ti kry të punë. Ndërsa tha, si thotë Ibn Kajimi rahimullah, ndërsa në raport me Allahun xhelle ue ala, kësi komunikimi të keq ka, të paarsyeshëm, të pa edukat. Allahu i thotë, "Çu krye këtë punë, krye këtë obligim." Ai thotë, "Ti kismet." Edhe këtë punë të kry tani apo ndërsa thotë këtë veprim Dhe këtë komunikim nuk e pranon kurrë në jetën e kësaj bote me askënd prej njerëzve. Ndërsa pranon që kështu me komuniku me Zotin e gjithësisë, a nuk është kjo turp? Megjithatë që ti nuk e pranon këtë komunikim me dikën që mirësia jote përballë tij, apo është e kufizuar. Ti kur kërkon pej dikujt anëtar fëmijët tënd, shërbëtori që e ki, punëtori që e ki, Kujdo koftë, kërkon me ta kry një punë, çka po të jep ty këtë drejt, me thonë ti bëma këto, çka po të jep drejt? Po të jep drejt pozicioni, mirësia, unë po të paguj, të po, fakti që po të paguj, po të kqyri, po kujdesna për ty, ky fakt më jep mu drejt me kërku prej teje këtë shërbim, a është ashtu? Mirë, po a është krejt çka ka që ky njeri që i kena dhënë na? Jo, shumë e kufizuar, shumë pak. Ai tjetri ka krejt prej dikujt tjetër. Edhe pse pi neve ka veç një, edhe ato është shumë e kufizuar, na jet hatri me thonë din kismet. Edhe Ibn Kajimi me çfarë mënyre për dikon që krejt e ki pi tij atij me thonë din kismet. Krejt e ki pi tij apo. Edhe vazhdimisht, edhe kur ti i thush din kismet, edhe kur ti e vanon përmirësimin, Allahu xhelle ue ala vazhdon me të bë mirë ty vazhdimisht. Vazhdon me dërgu mirësinë vazhdimisht apo. Prandaj krejt i ka dërgu apo. Për me ta lehtësu rrugën deri te ai apo. Edhe pet po din kismet, Deri inshallah vitin e ardhshëm kum bo nijet, ta ka dërgu pejgamberin për me përmirësu apo. Ta ka dërgu librin për me përmirësu apo. Ta ka lehtësu rrugën, ta ka dhënë mendjen, ta ka dhënë rrethin, ta ka dhënë shoqërinë, ta ka dhënë mundësinë. Gjithë t'i ka dhënë që veç bëne hapin, përmirësohu, edhe një hap bëne ndrequ. Dhe gjitha këto njeri i neglizhon, apo edhe i lën anash me një arsyetim të caktuar që vjen prej nefsit apo. Shikon njeri subhanallah, në sa lirë e shet sheriatin e Allahut azze ue xhel, për një kuajt nefs apo. Krejt sheriati i Allahut xhelle ue ala, apo është në shërbim tonin, ty me të ndreq. Tash parana, krejt. Tash paramendo një njeri sot, vallahi, po them kanë me meditu me të punë ditë përditshme e shohim se sa sa kriminela dalin nga kahera. Po. Paramendo për shembull një njeri don mu operu, që sot sa është problem mu operu, edhe me dhimë prit pak. Apo do mu operu. Edhe ja kena gjet mjekt më të mirë. Në 8 sabah vin mjekt bënu gati. Ata njeri i meçëm në 6 çohet ato. Apo se kjo shans, këtë mjek më met mi kry, me më operu, me, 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 me kry këtë gajle që e kam, apo me hek një të keqe që e kam, kjo është nimet. Tash para këtë mjek të narë, solo u bo gati, edhe shkon ai, thot, te sati, valla një saat kësha flajtë, tani këshyrëm që po bëhet, apo. A, a normal ti. Këta këta mjekën që në kom sa punë ti kanë, sa të pa, ti solo u bo gati për ty, ti edhe një saat për kësha flajtë, apo. Apo, që i thonë këti njeri? A i thonë i meçëm? Jo valla s'të i meçëm. Kejt, domon, rob më të mirë të Allahut azze ue xhel, janë çu me të nimu ti mundreq, e ka çu pejgamberin Allahut azze ue xhel. Apo, sa serimi ulemave, sa Kurani, sa suneti, Allahu xhelle ue ala po të ndihmon, sa melajka të rrethon me të nimu, ti thush, pret se herë do, të cati, në din 10 tani po kqyrëm. Subhanallah. Që qështu njeri bën me përmirësimin apo? E shtyn din 10, din 11, a krejt për rreth i ka që për ty na për ty në ardh. Pejgamberi sa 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 ka ardhur për neve. Sa i sa për veten xhenet i shkon. Apo Allahu xhelle ue ala s'ia ka dërgu shpalljen Muhamedit sa sa për me ndreq ata. Ka sa i ku në esencë ndreqt. Madje, sikur se ka ardhur në thënë Ibn Mesudit, Allahu ka shikuar në zemrat e njerëzve dhe e ka gjetë zemrën më të pastër të kujna. Zemra më e pastër e krejt krijesave ka qenë zemra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ti si ka vy sheriati Allah. Po, me jetu në këtë i vynë, po si ka dash me pru në këtë botë, për me sprovu, për... Allah xhelle ue ala kish rahatu, ma me ndryshe, po. As nuk i vynë Xhibrilit kurgjë, po na, që i vynë na Xhibrilit, po, me ardhë, me zbrit, s'i vynë kurgjë. Ka i këta e mobilizu, me urdhën Allah xhelle ue ala, për me përmirësu të edhe në Na krejt këtu ne i themi pret pak, se jam zonë njëherë, po. Nefsi do të më nguqa po thot, subhanallahu. Po. Krejt ty në robët Allah xhelle për një kuajt nefsit thush prit pak, që kjo është çka bën njeri atë. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah, fa ataka as-sam'a wal basar. Allah xhelle ta ka dhënë dëgjimin dhe dhe shikimin. Të ka ndihmu qysh me luftu armikun, të ka dhënë armën, apo të ka ndihmu ku mu pozicionu, pi ka me gjujt. Krejt ti ka dhënë veç krepe. Veç ti vetë me çkrepër të. Krejt mundësit i ki. Dhe prap, thush, pret pak se hala nuk jam gati. Çka ki me konë ti gati? Krejt çka duhet me konë gati, është gati. Nuk ka çka me konë ti gati. Ti veç duhesh me ecë përpara për përmirësim ato. S'ka çka me konë gati. Po e kupton njeri për shembull që mi thonë, mas gjysë ore i kini 20 musafirë te shtëpia, e prit, prit se s'jam gati, du me shku pak, po e kuptoj, se po, kam me marrë vetë me rregullimin e shtëpisë, me ushqimin, e du me bo vetë gati. E po një njeri apo, i thuhet, me në restoran i thotë, qyre, kejt na e krym, kejt na e krym, edhe kejt i kena ftu, kejt kanë marrë, a mund veç ti marrë mund që aty edhe i thonë musafirët ujnë, apo, edhe s'jam gati, po që ki me konë ti gati, se ke, gati që më krejt, kejt ti kena bona gati, s'ki që me konë ti gati, veç ti dush me konë për vetën tonë i gati, se për tjerët gati që më krejt, Në këtë i ka mundësu Allah xhelle xhelaluhu. Wa yassarahu ja ka lehtësu Allah xhelle me kuptu shariatin. Apo ja ka dhënë met. Edhe ka lehtësu shariatin. Nuk është shariati, për shembull, falja e namazit. Duhet fakultet me kry me marr vesh se çka kjo falja e namazit apo tash ka landë e caktuar me 4 vjet në shkollë mësohet falja e namazit apo ka ka 500 faqe literaturë, çka i bën, a ka kështu? Jo, da shumë falja e namazit në burr, shumë e thjeshtë. A ka kush në këtë tokë që nuk e merr këtë fjalë? S'ka vallah. A duhet me kry shkollë 4 vjetë, tani me master, magjistrue, doktorature, me marrë vesh se nuk bën me pi alkoholin. S'bën. S'po marr vesh çka i bjen kjo. S'po di çka i bjen kjo. A bjen? S'ke me marrë vesh kjo. Ta ka lehtësu me marrë vesh ty. E ta ka lehtësu edhe me mjetin, apo edhe me Ajetin, me dyja ta ka lehtësu Allah xhelle ue ala. Pra s'ki arsye për me shty, kjo është qëllimi i Ibn Kajimit, s'ki arsye me shty përmirësimin, nuk ki arsye me thonë deri n'kismet, nuk ki arsye për rrethana, këtë Allah t'i ka lehtësu. Pse pra s'bën teube? Pse pra s'përmirësohesh? Kjo është thirrja e Ibn Kajimit rahimullah. Andaj, këtë ja ka bo. Madje thotë Ibn Kajimi rahimullah, shiko se ka, kjo është tekst i gjatë, që është thirrje për meditim, për njerin me kuptu se sa është i keq në raport me Zotin e tij, nuk e din njeri atë. Thot madje, thot Ibn Kajimi rahimullah, Allah xhelle ue ala të ka ndihmuar. edhe me robët e tij që të ruajnë, kujdesen për ty, apo të forcojnë melaiket, e forcojnë besimtarin apo. Pastaj don prej teje që mos me anu, mos me bu aleancë me armikun që për ty e ka bu armik. Shejtani ka qenë dihet. Përpara ka qenë adhurues i Allahut Azza Jall, ka qenë afër Allahu xhelle ue ala. Allahu xhelle ue ala e ka dëbu shejtanin për shkak të kujt? Se s'ka dashur me i ra n'sexhde Ademit apo. Pranon jetën e kësaj bote tash me kthy na. Na me kuptu në rrafshin tonë. Ti e ki punë mirë me dikën, s'ki kurrë probleme atë. Po qaj o prish me dikën. Kanë konflikt. Tash ti për shkak të atij dytit po prishesh me këta apo. E pi prish punë. Me të pe largon, s'e ki mo shok, s'e ki mo mik. Mas dy ditë pe sheh këta po keshin, po rrin, po bojnë muhabet të temit. Tash qysh nihesh, a nihesh mirë kamat? Allahu xhelle ue ala ka dëbu për ty, se s'ka dashur me ra n'sexhde babës tënd, apo në sexhde, edhe ka bo armik, dhe ka, e ka dëbu dhe e ka dënu Allahu xhelle ue ala, çohet njeri t'nesërmen edhe bën miqësi me të, Edhe pa thotë, e për çka me bo teube unë, e për çka m'u pendu unë, Ose, thot Ibn Kajimi, Rahimullah, mas gjithë kësaj, thot, mas gjithë kësaj, thot valla, unë jam larg, Allahu xhelle ue ala më ka, më ka dëbu, më ka përzonë, thot. Andaj, vallahi, kush qështu është, meriton mu dëbu, kush qështu vepron, meriton mu largu. Kush qështu vepron, meriton mu mallku. Por megjithatë Allahu xhelle ue ala, përsëri, është teuab në raport me këtë. Edhe me atë që nuk ja din vlerën Allahut, edhe me atë që nuk i dorëzon adhurimet në kualitet caktuar, edhe me atë që bën aleancë me armikun e tij, edhe me krejt këto që i bën, këto të zezat njeri që i bën, përsëri Allahu xhelle ue ala është teuab në raport me njerin. Përsëri Allahu xhelle ue ala e pret. Apet shko ti thuj din kismet, ani largohu, shko apet, bredh atje, lyp çmim dikun tjetër, ndoshta gjon më mirë çmim apo kjo nënçmim është. Mos po pagu dikush më mirë, ani shko lyp dikun ku do koftë apo bredh udhët tuja. E sheh në fund që s'ki ku valla, do më kthy apet te Allahu xhelle ue ala, apet et-Teuab të rëna apo. Apet et-Teuab t'i hap dyert ato. Mirëpo, me bo me të nxon, mu taku me një melek të Allahut azze ue xhel, që është të lyp, apo me bo mu zatit me te, para se marrë te xhamia, që atëherë bëhet problem ato. Se ai nuk len me kapërcy apo. Meleku i dekës, ai të të lyp. Apo, me bo me të gjetë ai dikun, në udhë, e, ai, ai këtë kismetin s'e pranon të në Ai s'të tin kismet o melek se Allah më ka lënë të kismet s'po më lën. Thotë unë s'të lë. Se Allah s'më ka lënë me të lënë të kismet mua. Prandaj problem është apo ti mund me bredhë me shku deri nesër mas nesër, po me bo me zatet ai s'ta fal. Ai s'të mo me ecë përpara apo. Prandaj na duhet që të pajtojmë me Allahun xhelle ue ala. Na duhet që të përmirësojmë adhurimet tona, kualitetin e produktit ton që ja dorëzojmë Allahut xhelle ue ala, ta përmirësojmë vazhdimisht. Edhe me dije, edhe me vepër, edhe me me, me pendim të vazhdueshëm tek Allahu xhelle ue ala që të jemi gjithmonë do të thotë në përmirësim e sipër dhe në përfitim nga emri Allahut azze ue xhel et-Teuab. Andaj me gjitha këto të këqija që i ka njeri, Allahu xhelle ue ala e ka konsideruar prej mëkateve të mëdha zhgënjimin dhe pesimizmin e njerit përballë faljes së Allahut azze ue xhel. Shiko krejt këto të këqija i bën dhe shumë të tjera që nuk i përmendëm, megjithatë ka thonë, veç me të shku mendja që s'ta fali, o gjynah më i madh se krejt gjynahet që i ke bërë. Subhanallahu. Shiko çfarë falje, shiko këtë teuab, veç me të shku mendja që nuk ta fali. Kjo gjynah më i madh se krejt gjynahet që i ke bërë. Prandaj kush është ai që vallahi e refuzon këtë ofertë? Kush është ai që nuk don me përfitu nga emri i Allahut et-Teuab? Kush? Veç ai që është i mallkum, veç ai që është i privum, veç ai që është, do të thotë, i i i largum nga mëshira e Allahut xhelle ue ala e Allahu na ruajt që mos na bën nga ata. Prandaj ne duhet që ta njohim hallin tonë. Të shikojmë se sa Allahu xhelle ue ala bën për neve, sa na begaton, sa kujdeset për neve, sa na ruan, sa ka dërguar Allahu xhelle ue ala për atë që të na ndihmojnë të përmirësohemi. Gjitha këto kujdese, këto begati që Allahu na i ka dërguar, qoftë nga Kurani, nga krijesa e Allahut azze ue xhel, pejgamberët, melaiket, njerëz të mirë, dietar, krejt ky kujdes që na të përmirësohemi, vallahi është shumë nënçmim, edhe shumë përbuzje është se ka një, një nevojë të kryen tani këtë. Marrë kjo valla. Marrë është. Duhet të gjitha kërkesat ne të themi ju largoni një herë atë. Krejt ato që ne e kemi në kokë, për asaj që na josh dhe na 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 kënaq, gjitha këto të jemi larg për t'ju përgjigjur thirrjes së Allahut xhelle ue ala, për t'ju përgjigjur thirrjes së Allahut xhelle ue ala. E Allahu xhelle na thret vazhdimisht. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Përfitoni o ju besimtarë, o ju mu'mina, o ju besimtare, të gjithë ju përfitoni vazhdimisht çdo ditë, çdo moment. Përfitoni nga emri i Allahut Et-Tawwab. Përfitoni ngase është në mirën e juaj, ose i shlyni mëkatet, ose i ngritni derexhet, ose i përmirësoni veprat e juaja, gjithkund në këto në këto sektore, në këto mejdane ekziston mundësia për të përfituar nga emri i Allahut xhelle ue ala Et-Tawwab. Ngase në këtë proces kanë kalu burrat e mirë dhe pasi janë fut në këtë proces, janë fut të ndytë e kanë dalë shumë të pastër ato. Pra në qoftë se për ta ka vle dhe i ka pastru deri në atë shkallë, kjo mundësi, thash, vazhdon edhe më tutje, që edhe ne të kemi mundësi të futemi të ndytë ndoshta me të meta, por me lejen e Allahut xhelle ue ala pas procesit që e kalojmë kah emri i Allahut Et-Tawwab, të dalim në fund të përmirësuar, të rregulluar, të penduar tek Allahu xhelle xhelaluhu. Këto janë disa prej përfitimeve që, domethënë, mund të nxjerrim nga emri i Allahut Et-Tawwab mbrana, sepse të dyja kanë marrë kohë, por inshallah Zoti xhelle na shpërblen për këtë sabër dhe durim që po e kalojmë këtu. E lus Allahun xhelle ue ala që na mundson që jeta jonë të jetë gjithmonë në kontakt dhe në përfitim dhe në fërkim me emrin e Allahut xhelle ue ala Et-Tawwab. Të pendohemi për injorancën që kemi në raport me Zotin tonë, injorancën që kemi në raport me obligimin ndaj Allahut, injorancën që kemi në raport me të metat tona, injorancën që kemi në raport me të metat e punëve tona, injorancën që kemi përballë çdo dobie dhe asaj që na bën dobi dhe mirësi që kemi, Allahu na faltë. E na mundësoftë me njoft atë mirësi dhe ta kryejmë sikurse Allahu xhelle ue ala është i kënaqur. Allahu ju shpërbleftë deri në takimin e ardhshëm. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.